Rikthehemi drejt për drejt, ndjekim zotin Basha për median. Asnjë debat artificial apo dhe i natyrshëm me njëri tjetrin nuk ndihmon në kauzën tonë. Kauza jonë, betejë jonë është për qytetarët. Ne nuk jemi këtu sa të merremi me njëri tjetrin, duhet të punojmë dhe duhet ju shërbejmë njerëzve, demokratëve dhe qytetarëve. Basha, një fjalë zotin Bagu si kryetar grupi parlamentar. Momentin që televizioni Syrit i drejtohet Partisë Demokratike dhe të kryetarit saj zyrtarisht, do t'ju përgjigjem pyetjeve tuaja me respekt për ju personalisht, por ky është qëndrim ndaj televizionit tuaj. Prej ditës së djeshme, me hyrjen në fuqi të statutit të Partisë Demokratike, janë marrë vendimet për katse. Por, për të shuar kureshtin tuaj dhe përmes tuaj të qytetarëve, dua ta deklaroj hapur që si kryetari i Partisë Demokratike, i ngarkuar nga statuti, edhe me detyrën e kryetarit të grupit parlamentar, por i autorizuar për ta deleguar këtë detyrë, kam dërmend ta delegoj këtë detyrë te një nga nuk kryetarët e zgjedhur sipas statutit. Siç ka qenë për herë dhe siç e dini, siç ka qenë për herë që në ditët e para të themelimit të Partisë